A blerta atë. Dua pa fund, blerta. O, po e para. Po shëndes me këtë foto. Ja atje. Sa bukur, po. Shumë e bukur, shumë e bukur. Kur është bërë ajo foto, apo? E, po, unë po duke që jam doshta një 17, jo 17, 14-15 vjeçare, nga pamja. Ka që vogël? E, blerta ka që një yllë gjithmonë. E kemi darë se mbesa e parë. Që me ndeshim bas bletës? Faleminderit. Faleminderit shumë. Mesazhi i dytë nga motra. E përshëndes motrën time të vogël e të dashur. Edita na bëri krenar sikur baba ynë. Që të dytë u dëshmuan patriot të shquar për atë dheun dhe kombin ton shqiptar. E dhuruan mendjen, zemrën dhe jetën e tyre për lirin dhe pavarësinë e Kosovës pas robërisë gjatë të popullit ton të shumë vuajtur. Përshëndetje nga Myfide Tahiri Cecelia. Faleminderit, Myfide. Ju them, i kam thënë edhe një, dy motrat, edhe Myfidja me cilën unë jetoj, është profesoreshe gjeografisë, dhe e madhja që është mësimdhënëse e matematikës Shyretja, këto kanë qenë nana për mua. Se nana s'kishte kohë të mereme më mua. Nana në mbante në gjallënin, dy puna i bante nana, një në fabrikën e tekstilit Prizren dhe një i rovaqepsi në shpej. Që të në mbaj, këto i kam si nana, se këto dyat më kanë rritur. Dhe fati jonë po jetë në mbaj. Kanë nga këto letra, përveç dashurisë ndajteje, respektit për veprimtarin tonë, dhe konstatojmë edhe mbështetjen e pa kursyër, por nuk ka qene letë, tjepëj për krahja, sepse ishte e vështirë, jo pse zdonin, po mund pësonin. Po besoj që sa i përket pësimit, populli shqiptar i Kosovës e ka dhanë provimin. Kjo them, pra doli Ibrahim Rëgova i pari si lider që pranoj, pa të guximin të pranoj të vjetë në krytë, LDK-s që ka qenë lëvizje për liri dhe pavarësit Kosovës, doli Fehmi Aganit që ishin profesorat tonë, si të ka qenë edhe imi. Kur dola unë, kur fillova të shkoja në për gjitha fshatrat e Kosovës, në gjitho cepë kam qenë, se mbanim tubime me shqiptarë që ti mobilizojmë për rezistencën kundër okupatorit sërbë, gjithmonë i kam pa me trimni. Pra, edhe pse ndodheshin çdo mramje, shtypje e vrasje, sa herë që shkoja të bime, ata na ipinin zemër, ata dëshmuan patriotët. Pra, familia jonë nuk është përjashtim, krejt populli i Kosovës është patriot e trima. Ne kemi dhanë shembul për kombin shqiptarë, që shmujtëm pra një Kosovë e vetme, se Shqipëria ishte me problemet e sistemit Enver Hoxhës kishte, ko me u marrë me neve, na e bom. Pra ndaj, kur the pësimin, s'ka të na nuk e njohim na shqiptarë pësimin. Pra ndaj, as motrat, as